Titujt kryesor të gazetave e premte 17 korrik 2015, Gazeta Panorama, rrëfimi i Taatit, babai i studentes ju vetvra, e vesha nuse. Babai i studentes e vetvra reagon pas dyshimeve të policisë, vajza ime nuk ishte lesbike, i bëra dasmë dhe jo ceremoni mortore. Greqia mbyll çështjen e pronave çame, Kocias flasin për shqiptar normal, jo kriminal. Ministri i jashtëm grek kundër çamëve, Milo, vizita e Kocias vetëm me lem në plagë të vjetra. Bronarët braktisin prezantimin e ligjit Ramaj Sulmon, Ministri Cani, kompensimi në para do të bëhet me këste. Parlamenti, debati në kuvend, Berisha, ministrat në përgjime. Formularia 2, universitetet ulen kuotat për mjekësin. Masakra në Pishin, Gjagjaj, nipi 20 vjeç u vra për një shikim. Roli me Meçeut në beslidhjen e Poçemit. Mesazhe kundër thënëse me një retorik të zbutur, replik me analistin e madhërishëm. Gazeta Shekulli, pronat, formula e kompensimit, çdo vit financimi mesatar do t'jetë 5 miliard lek nga 4 burime të ndryshme. Ushtarakët, tabelat e plota të pagave si pas viteve, njësit e reja, Peleshi zbut krye bashkjakët demokrat. Gjukat, dëshmit si u përgatit sulmin dhe policis në Lazarat, gëzuar të gjithve edhe ateistit Filip Çakuli. Ndryshimi për dë pro ligjit për konçensionet. Arsimi lart, ka ca fytje në parlament për doktoraturat e UET-s. Futbol, zhgënjen kukësi, mladost e mposht me një gjuetje. Tiran, kapet banda që ushiti drog vipave klient Kozman. Greqi, bankat rihapen të hënën, Europa përgatit financimet. Gazeta Shqiptare, pranimi në fakultete, pikët minimale për çdo deg, agjencia e provimeve publikon pikët e fituesit të fundit. Kreu i QSU-s, probleme me lavanderin, çarçafët ndrim vetëm 2 herë në javë. Dështimi tenderit zbardhet urdhri i drejtoreshës për krye infermierët. Gruaja Arben Mingës në 86-ën e kërkoi një ekip turk, kuriku nuk më la amanete. Bëhemi sfidave të sotme dhe pritshmërive të nesërme. Krye bashkiakët e PD-s në Tryez me qeverinë do jemi bashkëpunues. Shkëlqim Cani, kompensimi 5 miliard lek në vit për pronat. Lazarati, 17 vjeçari, alikot më thanë që do qëllonin mbi policin. Topalli fumbon bashën, spres që krokodili të më hajtë të fundit. 9 kg heroin në pranga 2 kundërshtarët Aldo Bares, pronarët në Durrës, emrat dhe problemet me dokumentet. Flaka Krelani, muzika live paguhet më pak se një CD. Shqiptarja.com, ligji i ri çmimi i tokave që do të marrin pronarët, harta e plot për Tiranën, Durrësin, Shkodrën, Fierin, Vlorën dhe Elbasanin. Rama prezanton ndryshimet. Në AKKP kanë kërkuar pronën sa dy fishin e sipërfaqes të vendit. PD kundër. Bashkia i pretuajin PD-s furnizohet me autobot për plasja në shqup një muaj pas zgjedhjeve kur drejtorët kanë nisur dorëheqjen nga postet. Ujësielësi i Tiranës ndryshon flamur. Reforma Peleshi e Çuçi mbledhin të 61 bashkiakët e rinj. Struktura e re, rritën pagat e ushtarakve, ja kush përfiton nga shtesat. Lazarati, dëshmia, sulm dhe Reneas me thiri Allahu Ekber. I shitën drog të dashurit të tunës arrestohen 5 vetë. Ramiz Alia, t'i japin fund radhëve të qumshtit në 2 të natës. Gazeta Dita, Bajrami, pse asgjë nga ajo që përbën thelbin e festës së sotme nuk ka të bëjë me ekstremizmin pseudofetari i cili po synon të ngjitet ngadalë, por egërsisht në lëkurën e besimit ton islam për të qenë më pas truri dhe mendja e tij. Kush po sulmon besimin sot musliman, duke ushtirur se po bën luftë kundër ekstremizmit? Kush po fshihet në petkun e muslimanit për të shfaqur ekstremizmin e tij? Muharrem Bek Gjulbeku dhe historia e Kupe Danes, dy rrëfenja që dëshmojnë traditën e fesë në Shqipëri dhe islami tjetër që nisi të përhapet si sezon pas 1999-s në Maqedoni, Kosovë e Shqipëri. Një shënim për një fesë dhe një qytet, hipokrizia e urimeve për Bajram që pritet vërshojnë sot nga politika e Tiranës si çdo vit. Zbardhet ligji i ri i pronave, çfarë fitojnë dhe çfarë humbasin pronarët? Pse quaj sekretari parë Enver Hoxha? Formularia 2, sa kushton renditja 10 degve? Gjukata speciale dhe porosia Merkel, pse a Edi Ramos në Prishtinë? A duhet mbajtur shpresë te komisioni 5-5, mos pagesa në afat e sigurinë me falen 100% gjobat? Gazeta Tema, zbardhin dëshmit që fundosin vëllezërit Aliko, si u planifikua sulmi në Lazarat. Editorial nga Merobaze, kush mund të përballet me bashën brenda PD-s? Andi Bushati, pse gënjeu Kocias për ligjin e luftës? Sokol Balla, Kocias një grek i mirë, neve jemi. Shkrimi për bashën që priste pas Dere Berishën shkarkohet krye redaktori i gazetës. Uldeta i përgjigjet Doshit, ti i vetmi blerës votash në vaun e Dejës, pas humbjes fillove të kërkoje parat mbrapsht. Ja kush janë njerëzit më të pasur në Shqipëri. Antena brenda familjes Kunati përshëndet marrëveshjet e mëdha botërore, nevoja për para, Greqia fillon shitjen e ishujve. Mapo, Lazarati 2, dëshmit që kryqëzojnë Arbion Alikon që lloi parë mbi policinë. Ligji i ri për pronat 5 miliard lekë çdo vit për kompensimin financiar. Përgjimet Berisha, një ministër u telefonoi prostitutave në Itali. Lista e 10 më të pasurve Shqipëria s'ka miliarder. Një vlerësim për Berishën, Nanon, Metën dhe Ramën. Marrëveshja më e keqe në historinë diplomatike të SBA-s, jo greke. Topalli se pranoi opozitën konstruktive, janë për përmbysjen e kalpsirave. Varri njëjt pasjet të ndryshme.
Gazeta Shqip, kompensimi si pas kadastrës së 45, strategia e qeveris për pronat, procesi mbyllet në 10 vjet, 7501 nuk preket. AKKP kalon në varsi të këshillit të ministrave 6 muaj afat për kërkesat e reja, Rama, pretendimet për toka sa dy fishi si përfaqës së vendit. Gjukata speciale, Rama dhe Bushati në Prishtin bisedime me Mustafën dhe Thaçin për një Maqedoni më të re. Privatizohen ndërtesat shtetërore të kthyera në banesa, rrëzohen të gjitha planet urbanistike, reforma të gjithë gjukatësit në testim. Bllokohet ligji i arsimit të lartë u fut para afatit, KLD shkarkon gjyqtarën vononte proceset. Të penduarit rrëfen sulmin në Lazarat, UEFA nuk e apelon vendimin e KAS Lozanës për Serbi-Shqipëri. Ed Zagoria, burri i letërsisë sime. Telegraf, masakra 1.9 milion shqiptarë të pasiguruar. Si e zëvendësoi Todi Lubonja në 72-shin Thanas Nanon. Këshilli i lartë i drejtësisë nishani pengon KLD-n të zgjedhë nën kryetarin e saj, ndërkohë që nxiton të dekretojë 3 general ushtrie. Arrestimet në Elbasan, organet e hetimit zbardhin abuzime me tendera dhe investimet, gati prangat për kryekomunarët. Deputeti i PD-s Gjokul Deda i kreu i fushatës së demokratëve i përgjigjet doshit, ti e i vetmi vlerës votash në vaun e dejës. Tirana Observer, zbardhet ligji i pronave, ja çfarë fitojnë dhe çfarë humbasin pronarët. Rama Qato do të rritet fondi në 5 miliard lekë çdo vit. 38 vjetori i përshkatimit të Genslekës dhe Wilson Bloshmit një dëshmi nga gjyqi. Zgjedhjet rritën paranë në qarkullim në 2 muaj u tërhoqën mbi 90 milion dollar. Ja kush janë 10 njerëzit më të pasur në Shqipëri, pranga trafikantëve që ushqisnin drogë VIP-ave në ish-blok. Tani Europës për të ndërtuar një fshat në Hën. Hafiz Ali Ulqinaku në fushën e përkthimeve dhe të shkencës, cilët janë efektet shëndetësore të birrës. Standard, parlamenti opozitar, Berisha, ministri fliste me prostituta, topalli, protesta, të përmbysim kalpsirat. Ndryshimi vendimit, formula e reja si do të merren banesat nga individët, procedurat e privatizimit. Zbardhen dëshmit e dosjes Lazarat, të penduarit, Aliku i lirë në Lazarat, po planifikon të sulmin ndaj policisë. Përfundon skema e amnistis, ja formulat e tjera. Shkatrohet grupi që shiste drogë në Tiranë, shitje dhe reperit Kozman. Tatimet ngarkojnë bizneset me gjoba abuzive, intelektualet në litar, s'do të bëhet gjë. Pas mandatimit, kryebashkiakët e PD-s bojkotuan Ramën, por i than po Peleshit e Çuçit. Ligji i ri për pronat, kompensimi për 10 vite, Rama, banda kriminale e drejtësisë bëri kasapan. Bashkëshortja e Mingës, Nora Goxhi, lajmi së mundjes së pashërueshme, mjeku kanadez i Tabenit je heroim. Vendimi i qeverisë, pronarët që shpërblerën emrat atyre që marrin legalizimet. Gazeta Sot, nishani përplaset me Kodhelin për generalin e firmave piramidale, gradon 3 general brigade, blokon propozimin e ministres. Presidenti Republikës thellon konfliktin me majorancën pas blokimit e emërimeve të diplomatëve. Viron Bezhani, jap pseudonimet e spionëve të strehuar në disa ministri, ambasada dhe pushtetin lokal pas 90-s. Drafti i babait për dosjet u pengua nga PS dhe PD. Zbardhet ligji i qeverisë, ja rregullat, format e vlerësimit dhe kompensimit të pronave për ish-pronarët. Privatizimi banesave shtetërore, ja procedurat e aplikimit, formula e pagesës dhe dokumentet që duhen plotësuar. Hy në fuqi vendimi për ushtarakët, ja sa rriten pagat sipas kategorive dhe ndryshimet në grada. Mediat greke, Rama përdori Idrizin kundër ministrit Kocias, kryeministri shqiptar pas deklaratave për pronat çame. Berisha Nikolla, debate në kuvent për ligjin e arsimit të lartë, ish kryeministri akuza për pazare me doktoraturat. Bllokohet votimi i ligjit për arsimin e lartë, të martën parlamentin mbledhet në seancë të posaçme, opozita akuza majorancës. Dështon sërish miratimi i ligjeve me shumicë të cilësuar votash, ngrihet komisioni i posaçëm për reformën në drejtësi. Koha jon, miliarderi i madh i Shqipërisë së vogël, ngrihet komisioni i posaçëm për reformën në drejtësi. Tom Doshi, grupi hetimor të thras ministrin e brendshëm dhe kryeprokurorin. Ministri grek iku, problemi çam mbeti, ja si u planifikua sulmi nga grupi i zjarrit në Lazarat, bizneset që u falen gjobat e vëna gabim, pagat e reja ushtarakëve aktiv të forcave të armatosura. 55. Ligji i arsimit si ligji i fitimit. Ish pronarët braktisin dedin e Ramës, shpallin ligjin logjistë të shtetësimit të ri. Berisha ligjin mbyll dyert e universiteteve për të varfrit. Zëri i popullit, Rama, pronat, reformë radikale për të kthyer të drejtën. Kryeministri Edi Rama në Kosovë takohet me homologun Isa Mustafa, bëhe reforma në drejtësi mbi çdo interes privat apo politik. Ahmeta i fund abuzimit dhe monopolit me konxhensionet, Nikola doktoratura të private nga qeveria Berisha. Rilindja demokratike, përgjimet, ministri telefonon dhe prostitutën në Itali, si u të rojqë PD dhe LSI nga hetimi për shisht, 3 ministra rezultuan të lidhur me vrasës, trafikant dhe prostituta. Tahiri ndryshoi deklaratat për 2 vrasjet e porositura nga Meta, 100 milion dollar të pambledhura nga kontratat koncensionare, degradon arsimi. Telesha nuk lejohet të kontrolloj 10 miliona eurosh të bedelit të Koçës në Alpetrol. Integrimi, kuvendi në seancë plenare, reforma në drejtësi miratohet me unanimitet komisioni posaçëm parlamentar. Petrit Vasili t'u rikthen besimin qytetarëve te sistemi shëndetësor me vijueshmëritë e reformave. Inspektimi Agjinasto, kjo rrugë e rëndësishme për zhvillimin turistik të zonës. Investimi Lefter Koka konsolidon vlerat e shumta natyrore të këtij monumenti. Ministri Naço, zgjidhja e çështjes së pronave kërkon një pakt kombëtar dhe vullnet politik.
Panorama Sport, Tirana merr një samuraj dhe hidhet në sulm për sulmuesi japonez Masati Fukui. I hapen negociatet dhe me Gilberton. Dorëzohet UEFA, nuk do të apelojë vendimin e kasit. Merr fund procesi gjyqësor për incidentet e 14 tetorit në Beograd. Vuloset fitore ndaj Serbisë nuk ankimojnë në gjykatën supreme të Zvicrës. Lehtësia e UEFA-s dhe deja e FSHF-s. Akord me Curin, katër lojtar duan rrogat e flamurtari. Kuksi pa busull, Lados tjenë dëshkon, në kampionët mundë 1-0 në shtëpi, Troizi gabova me formacionin, gafa me tribunën FSHF-u kërkon llogari projektuzve, alarm falës me vizat, klubi penguan vetëm tifozët, Vidal te Bayern, Juve pranë Draxlerit.